si me thonë, nuk e kam mendu që do të vijë momenti ku Prishtina zyrtare do të thotë se për neve është e mbaruar çështja e demarkacionit të kufirit mes Kosovës dhe Malit, si për arsye se ka qenë një nga kauzave çështja e demarkacionit. Pra ka pas shumë kushte, parakushte, obligime. Dhe tani, për momentin e orës dhe të liberalizimit, kontribus janë shumë generata, shumë qeveri, shumë personalitete, shumë individ. Dhe nuk është, është momenti, është situata, por ju meritë helpësore. Gjësëse, mund t'ja japë kredot maksimalisht, mirë po, kush i përcjell, ose kush i ka përcjell, këtë rrjedhë të proceset që është liberalizim diviza për Kosovën, meritor janë, meritor është Kosova, me gjitha kompromiset që ta. Por jo qeveria Kurti? Po dhe qeveria Kurti e ka atë, si me thonë, meritën që ka është prezent ditën kur ka ndodhë çështja e liberalizimit të vizave. Ose lajmi, ose këtë procedura që u përmbyll deri te botimi në fletorën zyrtare i vendimit ose rezolutës ose si prezantuan nga ana e Bashkimit Evropian. Pas zemë shumë. Liberalizimi i vizave, pra, është përfol paka shumë që u premtu që sa kohë dhe u realizu në një farëformë një kohë shumë shpejt u mërë këtë vendim, pa bërë shumë zhurm apo festime si që janë bërë edhe herat e tjera mirë, po pa të zëra që ka fshifët pas liberalizimit të vizave, kishtë një situatë nëse më themi që kushtë mërështë të tensionua në veri, gjë që po e thëtë më shumë se sa njerë vërë që mund të ketë tensione dhe pasa qështja e asociacionit, po e bje që liberalizimin e vizave do të paguajnë, në një shmim tjetër? Gjdo dhe prem, unë e thashtë fillim, për pasoj që Kosova ka pasë vëlletin të faktorizej kësiencën e vesi shtetë, antarësimet, e në gjajshme. Për Kosovën kanë qenë shumë kushte, dhe më thonë kushte në më ndryshme. A kanë qenë të ndërlidhshme gjitha proceset me çështjen e dialogut, po kanë qenë, të gjitha kanë qenë të ndërlidhshme me çështjen e dialogut. Tashi, çështja e komunave, e zgjedhjeve, e asociacionit, a ndërlidh me çështjen e liberalizimit të vizave, nuk kisha pas qef edhe pse ka ndërlidhshmëri, po nuk kisha pas që me ndërlidh për faktin që shumë mund, shumë kompromise, shumë pajtime i ka bon Republika e Kosovës, Shteti i Kosovës për dardhë deri te momenti i liberalizimit të vizave, që ka qenë i vetmi vend në këtë pjesë të Evropës, qytetarë të cilët janë kanë treni dytë me gjithat procedurën e marrjes e një vize, dhe sot ata, ose prej një janarit, vitit ashëm, s'paku nuk do të kenë problemin e procedurës, problemin e pritjes terminit tyre, problemin e pritjes për ambasadës, problemin e shpjegimit me gjithat të letra që kanë qenë, pro për parësi e shokte, a janë ndërlidhshme, gjithë hapë, se që po del tjeti ndërlidhsh me hapin tjetër që ndërlidhet prapë, se prapë me dialogun cili, me thamë më përpora, po merë këtë energjin e gjitha qeverive, dhe gjitha qeverive ju a ka marë energjin më shumë të dialogu. Jo dini, pe 2011-es. Pra, nuk ishte e mendume që, si dhe mas verdiktit ose opinionit gjëndës që të ketë një dialog, dhe nisi dialogu. Me gjithë ose jetë gjatësia, së shqe e ka mendu optimisti, të timit, mendimit për Kosovën shtetë.